Dhe je intrigë e Sepse po i dështume. shohim që Ti je intrigë e dështume. Kaq. Se po ti jesh edhe Pse intrigante. përpiqesh ko? Për ti çfarë jesh po përpiqesh tani? Se s'e Si kuptoj. për çfarë po Për përpiqem? çfarë je duke u përpjekur? Po veç me të thonë Që mor zemër mos i që fut prish vetes, gojën kot mos i me fut vetes atë muhabete. kasavetin e keq se e hume mor shpirti. Kë? Ti do të më shkelësh mua Po jo gjendjen mor zemër, nuk morale. ka puna me të Nuk shkel. ma nuk ma shkel dhe boll Gerta, se m'lodhe. Gerta. Me këto Nuk është muhabete. puna shkel, po Se nuk do e të jap të meriton njëjtën o zemër, përgjigje. nuk e meriton mor shpirt. Po pse s'e meriton? Po sepse E meriton dështove, ti, kush e të meriton? dha Kush e rasti mor meriton? shpirt. Kush e meriton? Zemër, e meritoj unë shumë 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 herë para Ti? teje. Po. Pse do thush ti? Si ja bo vetes me sy. Po s'jam, po ku je tu ja bo ti vetes me sy që sapo dështove, o o dështake. Lojtari i linjës së dytë. O lojtari i linjës së tretë. linjës Ti je lojtare çerek finali, o shpirt. Dakord. Ta kam thonë para tri Iku javësh kaloi këtë gjë. çerek finalja. Iku, po Ma ja the, pra tani. ja që gabove, Nuk ja që pati dalje, gabove ti aty. kishte pas dalje mbrëmë Ja do kishe dalë gabove, ti. ja që Betohem që gabove. do kishe dalë ti. O lojtari Do i ishte linjës dytë. komplet e merituar dilje ti. Ti dilje mbrëmë. Po pse e bën këtë Jozi? O shpirt. Pse e thua këtë gjithmonë në mënyrë sistematike për veten tënde? Të lutem. Ti kujton se do më zësh vendin mua, po vendin mua s'ma zë dot Laerti me Rozanën, Kupto, kupto, ta kam zënë më shpirt vendin tënd. Do ma zësh ti. Do ma zësh ti mua vendin më. A je në terezi ajo, ça je duke bërë? Ça ëndërron kot? Ça pse kërkon të më ulësh mua në moral? Të më ulësh në gjendjen time morale? Pse kërkon ta ulësh? Ta shtypësh. Pse? Po mirë. Çfarë, jo, më fal, çfarë të çfarë të kënaq te kjo pjesë, se s'e kuptoj. Asnjë gjë. Çfarë të kënaq Asnjë gjë, këtu? po thjesht po Kujton se them më që zë